Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Futbolli në zi, pas një beteje me leuçeminë, ndahet nga jeta portieri I njohur. Miguel Van Damme, portieri I skuadrës belge Cercle Brugge, ndroi jetë në orët e para të së martës për shkak të leuçemisë kundër së cilës kishte disa vite që luftonte. Portieri vetëm 28 vjeç, kalon pas gruan dhe një vajzë. Hera parë që ju diagnostikua me këtë sëmundje ishte në vitin 2016, që atëhera I kishte pësuar 5 rikthime, e fundit në vitin 2021, kur mjekët që e trajtuan gjetën përsëri qeliza kancerogjene në gjakun e tij në një analizë kontrolli. Gruaja e tij, Kina, e komunikoi vdekjen e tij përmes një shënimi emocional në Instagram. Thesari I një dashur, babi u largua për ndeshjen e tij të fundit sonte, një ndeshje që nuk fitohet më. Na le shumë nga dalë, por e bëre përsëri në mënyrën tënde. I fortë si hekuri, luftove si luan. Të jemi shumë mirë njohës, më bëre të kuptoj kur të mos dorëzohem, edhe kur ishte vetëm një fije vogël shprese për të fituar. Një përqafim I madh nga dy vajzat e tua. Shihemi më vonë, ka shkuar ndër të tjera gruaja e Van Damme. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.